E pe këtë ça i ndodhi dje, se mërzitem. E pra bravo, po boll pra boll, le si te, po pra, po të ishit aq moraliste, aq feministe, Po, unë i e thash leni për si show, tem, i a thash kupto? për show, Po ç'të kot, bëni? boni moral, boni Po, show. Para kujdes do bish. E dyta, nuk i mbyll dot gojën njeriu, more. Si Boll pra ndroni tem, bërtisni boni ça doni, ndroni tem. Ore, po si ndron do temën ti pesë vetave tu, more, se do ti. Po pra, Flori, du dhe do ndroj temën. Se du O, kam Flori. për ta ndru gjithë. Nuk dëgjosh atëherë. Në dhomën e rrëfimit. Në dhomën e rrëfimit. Ta marrë. Po jo, mos, mos, vlla, çka ka bërë nga të zgjedhë? Se, ai hidhe, kupton që hidhet nga deka. Unë kam unë atë zgjedhë. Do ka, o vlla, do kapet me mua, do kapet me ty Kristi, ai Jo, po vetë vlla, ai. s'ka shanse. Stika. Po Kristi do e xhepësh. Pa tjetër, pa tjetër, vetëm pas teje, vetëm pas. O, pishtar, o, pishtari. Hajde mba pishtarin për gjitha gjërat. Si ta qepësh? Ti je niveli 0 dhe kur të vish në nivelin tim atëherë, unë të kam thënë që të mund të hap rrugë. Ti je nivel 0. Po, më larg Hajde jam, tash dhe vlla, mbaj çka herë ke gjithë bërë, gjë që ke jam i bërë. Mbaj herë tash dhe shikoj çka ke bërë, edhe kënaqu. Hajde mbaj herë. Hajde mbaj herë. Hajde mbaj herë gjithë gjë që ke Unë bërë. jam të bënë gjë, jo më, jo më jeta ime. Tre parazita që krijuan një histori jashtë, një telenovel jashtë, dhe vin për të ne treguar këtu tash për shkak të vëmendjes dhe gjasmesh situata kaq origjinale, duke krijuar dhe duke kërkuar që vazhdimisht një takim, një mëngjes, një drek dhe një darkë. Dhe normalisht kur janë para dy persona, vin përsëri kjo e treta për të nxitur dhe më shumë se u zbuluat ju dy që ishit falso. Që të dy. Sidomos ti, që tenton, vazhdon tentosh akoma, ti kërkosh asaj gocës një histori shumë reale dhe nuk